Tani ftojmë kategorit se cila veçmas, duke filluar nga më të veçlit, XS, që të defilojnë me flamuj dhe të ngjiten në skenë. It's time for the categories from the youngest to the oldest to come to the stage. Nishëm ambasadorët e vendeve që përfaqësojnë. These were the four categories of the festival and they are the ambassadors of their own places. Duan të